Revista letrare Uji s'ka pa kohë që është themeluar. Veç autorëve vendorë, ajo që të bie në sy nga përmbajtja e kësaj reviste është letërsia përkthyer. Se prej çfarë vizioni udhëhiqet kjo revistë, me çfarë vështirësish ballafaqohet, do të na tregojë më shumë themelusja e saj, poetja, botusja dhe përkthyesja Jona Baraj. Jona, mirëse Faleminderit, mirësi e gjitha. Faleminderit për ftesën. erdhe. Le ta fillojmë bisedën te revista. Numri i tretë, me sa kam informacion, është në proces e sipër. Çka mund të na flisni rreth saj pak më shumë? Po, tash, do më thamë, në periodën e pranverës, dhe numri i tretë i revistës, kemë fillu me stinën e vjeshtës, planifikohet zakonisht njëherë në mestin me dalë, deri sot është kondita e fundit e afatit grumbullimit të materialeve për numrin e tretë, mandej edhe procesin vijim i ndërmjetësimit të materialeve, ato që ja përzgjidhen me kanë pjesë. Prej nga ideja për një emërtim të tillë, uji, me çfarë ndërlidhet, a ka ndonjë konotacion pak më të thellë? Revistën e ka na e ka emëruar profesor Metin Izeti, domethënë është edhe mbështetësi jon kryesor si ekip i ri që kemë dalë në këtë rrugëtim. Të njësë prej asaj që uji është esenca e çdo gjaje, uji jep gjallëni. Në atë kuptim, edhe profesori pak na e ka emnu edhe, do me thonë, edhe në pjesën e mistikës, ka shumë të regjime dhe gjana që rrëfejen për ujin, edhe një prej aty një kryesore është që na me pas këtë rrugëtim me revistën, sikur me kanë sikur uji, në atë aspektin që uji, sa do që vështirësi edhe një guri kur t'i vendos para, nuk nalët, nuk e nalë rrje edhe në vetë, po vazhdojnë edhe na, sa do që kemë probleme në rrugë, ose pengesa së prova, mos me unalë, po me rrje me vazhdu si uji me vazhdu rrje edhe në tonë. Në qartë. Duke që është konceptuar si një farloj dritareje për Në që edhe uji ata është gjallënisë, ka jetë pa uji edhe letërsia, po. feja, poezia, kretja, Po, të tjilë duke që... që është konceptuar si një lloj dritareje, sidomos për autorët e rinj. Edhe pse pash emra Po. të dëshmuar kushtimisht në letrat. Do me thonë, familja e revistës Uje përmbahet prej grup moshove të ndryshme dhe prej njerëzve jo veç tri, të njësë prej atyre që fillojnë, do me thonë, fillimet e para i kanë në revistë, e të dërit e ata që janë tash më sa e sa të botumë. Si na si tri edhe vetë, do me thonë, në venin të nuk është që ka dhe shumë revista ku jepen hapsira për botim, ose zakonisht revistat janë të karakterit ose fetar, ose një letësi pak më ndryshë, do të thoni kanë do kritere ma, për me botu diçka tonë në ato, do të me ju përmbaj që aty në regullave të revistave. Revista jonë në një mënyri një mi mundu me u zhvesh për e tyne, me ilan të lirë, ata se cili talentin e vetë, stilin e vetë, të letërsis që e kryon, në mënyrën e vetë me e pas mundësin me e botu me e shprej lirëshëm. Më të nuk kem caktu një kriter që veç satirë ose veç, ku e di, një letë caktum të një, ose veç Alamiado për shemë, ose veç fetar, ose, po, do më të njëm të hapëm për kretë të trajtat, për të tonalojët të letërsive që a kryon, të historive, të kulturave, se revista ka karakter, nuk përmbon veç karakter letrar, po kemi edhe histori, kulturë, një horizont pak ma të gjonë është. Është tamam kulturore, nuk është Po. veç letrare. Po. Shumë mirë. Duke që përpara pasionit të shkrimit, poezive dhe si më thon botimit si veprimtari, një prej pasioneve tua është edhe përkthimi. Po. Çka përktheni, çka ju pëlqen të përktheni më tepër? Sepse do dalim edhe te një te ajo që veç e parafrazove para prakrishtjet i japim mundësi një lloj letërsie alhamiade që këtu ka pas një farë tradite shekullore të shqiptarë. Dhe me thënë, unë në kam dash që gjuha turke, në zakonisht njëna me përkëthim për gjuhës turke, nuk kam dash që me metë veç një gjuhë e dy që e flasë ose që e kuptoj, që me këshyrë një serial ose me ledhu një liber, po kam dash që me këtë gjuhë me i shërbyj
popullit, që edhe ata që nuk e njohin turqishtën, me mujtë me lexu ato perlat letërsisë turke, jo mënu me e bartë frymën e letërsisë dhe kulturës turke në venin tem. Kom fillu me tërgime, ma ndaj kom vazhdu me poezi, fokus jem kryesor është ka poezia, të njësë prej faktit që edhe vetë mundohem me shu, se nështë ajo që i e dalë. Po e kam kriju, ma është bo rutinë, e kam kriju një rjetë të përkthimeve edhe në revistë, dhe më thanë, kemi dikun prej të gjuve që botojnë përkthime, edhe kultura e përkthime është një kulturë në vete, është një botë, një veç përkthis din me e tregu. Po ka... Një nënpytje në këtë farë konteksti, qka është për ty përkthimi? Përkthimi është një prej pasioneve të mija kryesore që kam. Në përkthim e esha edhe një jonë të dytë në një farë forme. Do më thonë, dhije që përkthimi nuk bëhet veç, nuk mjaftohet veç me njohjen e gjuhës edhe gjuhës të dytë, asaj për cilës përkthen në gjuhën tone, po eshton pak edhe atë esencen, atë karakterin ose, për shembull, unë ka poezia, ato që ka unë e kam ndërtu edhe esencen tem, eshton pak në poezi. Në përkthim, unë do më thënë jam e fokusuar më shumë ka poezia, edhe pse pajtona me faktin që e pohojnë krejtë se poezia është shumë e vështirë me u përkthy, është shumë e vështirë se proza, po nështë ajo që shkruj edhe vetë poezi, ma ka lehtësu pak përkthimin e saj. Kisha dashtë me përmen edhe një prej krye... Ato që unë e konsideraj krye vepra jem në përkthim, është vepra e një poetit Turk Abdurrahim Karakoç, poezit që titullohen Përmbledhje të poezive Mihriban. Është kam bërë një punë të lodhshme, nëse më i me qujtë, se kam punu dikon rrëth 2 vjetë, vetëm me 44 poezi ti jam marë. Po që edhe e kam thonë me vetën që në momentin kur të arri me e pas të ndorë si liber, nëse arri në i herë, atëherë më nuk kam e pas problem për të thimë që ka do që më vjenë kam e përkthyë edhe është fakt që ka ndu edhe një të gjo se prej kur është finalizu Mihribani, do me thonë më ashtë hap një pengesë shumë e madhe në fushën e përkthimit edhe të poezive edhe nuk e kam atë problemin ma në përkthim. Ndoshta si proces është i vështirë, po mandej... Më është hapë më ajo perdja nëse më i me qujtë e përkthimit edhe më i me vazhdu edhe me poetë edhe ma tronë edhe trongët ma kështu që janë. Shumë qartë. Duket që tërhiqeni më tepër rrath letërsisë Alhamiade, nëse mund të quajmë, që edhe këtu ka pas një farë lloj tradite. Sa keni qenë në kontakt me autorët më të vjetër këtu vendor, edhe a keni provuar, jo ti përktheni, po ti transliteroni disa prej tyre, për shembull, a keni tentuar? Vetë fakti që kam studiuar orientalistikën, më ka bërë me u josh më shumë prej letërsisë të Alhamiades, edhe me anu pak më shumë ka ajo lloj letërsie më mistike, më e përshpeshme që është më hyjnore. Atë gjej veten më shumë edhe mënyra e krijimit tem, e të shkruimit tem, është më thon anën ka letërsia Alhamiade. Ani pse sot nuk është që shkruhet shumë në stil. Dy librat e mi, do të thon dy divanet që i kam, janë pura Alhamiade, letërsia Alhamiade. Se në letërsia Alhamiade po janë përdorë edhe orientalizmat, janë rrujt, edhe si një orientalist e re, vazhdoj me i rrujt. Do më thonë ty i dhonë në fund fjallorin, për ata që nuk i kuptojnë. Nuk kam pas fatin me taku dikan të asaj kohë, ose që vazhdojnë prap me... Ka të ri që vazhdojnë me shkru, edhe pak ma në mosh, po i tham të ri që i përkasin periudës tonë, edhe që mbjen me kontaktu, po me dikan prej dë vjetërve që nije taman, nuk kam pas fat. Transkriptim përveç në ligjërata që kem pas i lëndë, dhe më thonë transkriptimin e teksteve prej alfabetit Osman, gjuhën shqipe me alfabet Osman në latin. Diçka tjetër nuk kam marrë si punë ose si projekt me transkriptu, përveç se kam pas gjatë studime. Po, është një trashëgimi që ja vlen? Po, dhe është problem me ranë në ndonjë divan. Është problem me gjetë materiale. Se nëse kishim me gjithë diçka, nështë edhe kishim me transkriptu, ama është pak problem.
me gjithë në i divan të kohës që nuk është transkriptu, se shumicën i kanë punu profesorat, profesorat e degës tonë po, dhe të tjertë. Fjallë vjen i fundit, divani i Sheh Malicit. Po, profesori Jahja Undozi. Po. Edhe profesori Nezim Frakullës, divani Nezim Frakullës djetë profesor Abdullah Amiti që e ka punu, tash së fundi është edhe një prej kolegëve tonë, ai nuk është botu hala, është në proces botimit divani i Mehmet Saliut nga Opoja, e ka pas temë të diplomës dhe e ka transkriptu divanin. Po, diçka tjetër nuk të pak të nuk më kara me pas në dorë. Të ngëllën si egzotike kjo lloj letërsie për arsye se këtu periudha e komunizmit një farë mënyre e ka ndërprej si proces, si trashëgimi, bile është lënë harres, kishë me qenë interes për ledzusit, për gjithësi kontribut për kulturën, nëse. O si do qoftë, ndoshta, kur do që të bini në kontakt me atë lloj letërsie, ju nuk hezitoni ta trajtoni, ta përktheni, ta... Zotë në asyri në ta lista, pa ka shumë me kemë edhe këtë punë. Po. Kur materiali ekziston, ose në bim desh me ta, natyrisht që është kemë edhe si interes me e prun njëtë. Njëtë si kur historian që e kanë atë synimin e kyqës në arkivat osmane, për me transkriptu diqka dhe me e prun diqka tre ka ona historisë. Po. Se edhe në atë kohë, për shembull, ka shumë poet që kanë vetë. Nështë tani se kishim hynë për në votën turke dhe në për arkivat të atjeshme, kishim mujtë me gjithë diqka se ka poet që kanë kriju në osmanisht, po që nuk është e letë për neve me në rëndë dorë. Këto ditë, përshka këtë projekt kodit civil, u prap një debat, shpërthej unë një debat rrëth një loj terminologjie, që me siguri ke pas rastin ta dëgjosh. Me qenë se si orientaliste, jeni më afër njohjes këty në këti lloj leksiku. A mundesh me dha një shpjegim të shkurt për këto dy terma që janë laku mas shumë ti dylber edhe ashik, sepse origjinën e kanë prej kësaj lloj letërsie. Edhe unë kam përshtypjen që është leksik që është marrë dhonë shumë një farë mire për një grupacioni edhe keq interpretuat edhe keq përdoret. Sa i përket terminologjisë, më tharë, po në alëna vetë në ato në rranjën e prej ardhën e fjallëve, ashik, dhe më thonë prej ashk, prej gjuhës arabe, që dhe më thonë, ashikat janë, ose se tash pa në komunit me u kuptu, këto dy fjallë pa e njoft tasavufin, pa e njoft mistikën në islame, kulturën islame, frymën orientale dhe këtë lloj letërsie. Do të thonë se më njëherë edhe me vlana si Rumi që njihet në prej lindjes në Perëndim ka shumë dallim. Se lindja e njeh tamam me vlanën me sikur me vlanën si dietar fetar islam që është kanë, se burimin, inspirimin kryesor ai ka prej dashnisë për Zotin, Kur'anin, hadithet e tjera që janë si ato kryesoret ku janë orientuar, kur janë inspiruar, janë frymzu poet mistik. Ndërsa në Perëndim e zhveshin komplet prej asaj, prej dashnisë hyjnore, prej horizontale se kthejnë në vertikale. Prej vertikale se kthejnë në horizontale. Do të thonë e zbresin në dashni njerëzore ose në ato mashkull femër. Do të termi ashik, do të thonë është ai i dashuruar në Zotin, edhe ashku është mënyrë dashnia për hyjnoren. Do të thonë për temën, për atë që është vetë burimi i dashnisë, për atë që ka kriju gjithçka. Me dashni që është vetë ashku. Ndërsa Dilber vjen prej përsishtës, Dil është shpirt zemër dhe Dilber është person i dashur, ku në domethënë këtë lloj letërsie me Dilber edhe në Mevludin e Tahir Popovës përmendet, edhe në Mevlud të tjerë, edhe në poezi të tjera, është dashnia për pejgamberin. Domethënë Dilber, person i dashur, më u përpjek. Me ta është dashnia për një person dashur ose ja, për shembull, në Alameja dhe zakonisht i është shkru evlijave, profetit, ose vetë hynorës. Dhe më thonë, është përtej neve, përtej njërzorës, përtej asaj që ka flitet për rreth. Më vjen shumë keq që i është do një ngjyrim kaq katastrofal, nëse mund në me thonë, edhe që është zbrit kaq poshtë. është zbrit në toksore. Përtej toksores, në një diçka shumë
Mos ta banale. Mos ta hapëm debat. Po, fakt. Për këto. Po që... Po më interesoj kuptimi themelori këtyne... është fakt se dikush që nuk e nje, po. Dikush që nuk e nje këtë pjesë, është, e ka problem, nuk mund me e konceptu. Atë që është një person më të me dashtë mësusin e vetë, në këtë mënyrë, ka të shumë për te, sa që me e qujtë me këto terma. Po që nuk janë terma, dhe më thonë, kur nuk e një prej gjuve orientale, se cilën da se të trijat, osmanishtën, dhe më thonë, që është shkruan atë ko, e përbojnë turqishtja, arabishtja, përsishtja. Kur nuk e, si do mos letërsia, është pa përsisht letërsia turke, mejtët e mangët. E qartë. Kur nuk njëhet terminologjia, tani edhe fjallë marrin ka je krejt tjetër, në është edhe shumë banale. Pikrisht, këto kanë qenë motive që të kanë shty me themelu revistën, dhe me, sepse revista, si që thema harët, përmban këso loj letërsia. Ju jep hapsir autorve që të regojnë qëfar do loj lidhjesh qoftë dhe të leta, mi qujtë kështu, me këtë loj letërsia, me këtë loj trashëgimie kulturore, mi qujtë. Është fakt që nuk ka edhe shumë publikime ose botime të kësaj fushë, edhe që është një fushë se zaten edhe, dhe më thonë, në historinë tonë, para arsit tonë, e kanë kriju këtë loj letërsie. Edhe unë e vlerësoj shumë, jo vetë pëse shkruj vetë, po është një thesar që mënoj që nuk javlen me u hupë, javlen me u këthy njetë, me vazhdu, me jetësu prapë. Edhe për atë, nuk ke mendos kriteret tila, edhe është e lirë, të më thonë edhe e këtu janë të mirë se ardhëna, e që nështë ta është prej të para, mos të thamë prej të parave në vend, se ka ama aktuale, të faktin na nuk e dim që unë vetë kisha me dërgu shkrime, po nuk e di që ka një revistë ose një diçka të tilë, që i jep hapsirë dhe veçantë kësaj fryme. Tash në radhë është numri i tretë. I tretë, po. A ju më bështet dikush financiarisht, apo? Jo, vetë financohemi. Kush jenë bashkëpunëtorët e tu, më të afërt? Dhe më tha, ekipi i shtëpisë Butuse Frymëzimi, po i përmeni pak disa për jam nësë janë prej krijuesve të rinj që dhe vetë njëhen. Kratë djathë e kam Ferdonën Sahitin, një prej poeteve. Tona treja është Albin Mehmeti, Kosovari Ramadani. Po që shtyllën kryesore e kemë rëfësër me të një zetin, në më thonë, a i veqë e qëtë pikën. Po, përkëthime, letërsi, tjetër veqë letërsis turke, letërsis orientale në përgjësi? Po, ka, të më thashë në kemë nalë veqë me orientës edhe veqë me këtë lojtë të kësaj fryme. Dëri tashë, të më thonë, kemi pas përkëthimi për e 7-8 gjuve, ka dhe Oksident dhe Orient, ka prej anglishtës, frangishtës, spanjolishtës, gjermanishtës, bosnjakishtës. Jo veç arabisht, por si shturqisht. E qo, qka mundesh me zbulu paka shumë qka do të përmbaj numri i ardhshëm? Apo është herët për... Kisha preferu me me... Po vazhdan, dhe më thonë fri me njëjtë, vazhdan me... Gjonat i njëjtë, vazhdan me u trajtu. Nuk mëjmë e thotë diqka definitive, se alo këtë materiali nuk është në gjesh brume. Jemë alo në proces të mbledhjes. Po kryesisht është vazhden me frimën e njëjtë. Formati do të mbetet paka shumë kryë që është? E njëjtë, pa. Me tirajsh, me zizka? Pak ma i arsyshëm, pa. Për para se të dalim të shtëpia Butuse, veprimtaria, e saj, qka të planifikoni të bëtoni, më interesojnë edhe disa pytje lidhje me letërsinë alamjadë, trashëgiminë, esaj këtu. Ka orientalistë që mendojnë që për shembull një pjesë asaj lloj letërsie ka kalu në folklor, në muzikë, në këngë, edhe origjina e tyre në një farë mënyrë është harruar. A mundet me qëndru kjo si fakt? Po, të më thalet, në shumica e veprave të letërsisë alamjado janë kënu edhe në këngë folklorike më herët, do të thonë kanë kalu janë po pjesë e folklorit, vetëm se nështë ajo mënyra e të këndumit, ose në për oda, në për kështu, rrujtja aty në veç për e mes gojës për mes veshit, bartja aty në atë mënyrë, ka bo që me, fakti që s'janë shkrujt, s'janë regjistru, dikon ka bo që me ju hup e shumicës autorët, nuk dhjetë se kush i ka shkru. Më thonë, kanë hup regjistrat, ose gjatë kohës luftëra, kur janë djekë gjamit,
Janë humbë dhe veprat. Po që janë rrujt për mes kongve, janë bartë deri të koha jonë. Disa për librave na me cilat kemë punu dhe në orientalistik, janë këto përmbledhjet e Alamiadës edhe kong folklorike të Institutit Albanologjik. Ato, për shembull, këno njët edhe që janë kënu prej rapsodve Elif i Madh dhe këto Elifa tjera. Ajo Elif Elif që është ma mirë me vdekë se që më rini vilajeti. Edhe kong të tjera. Po që është kak që nuk dihen, dhe më thonë kush i ka shkrujt, ose këto është pak një handicap, po që është fakti mi që janë rrujt. Një prej kongve që dikush i mori për referencë, ishte dhe kjo kaldrënit për shkonë si shafo. Edhe ajo është këndu. Po, a, i japin konotacion të gabushëm? Dhe më thonë, në zonat ku nuk njët mistika, ku nuk njët fryma, dhe më thonë, kjo fryma tjetër e islamit, ose në ato zonat ku ka ma pak është njët feja islame, mirët në atë aspektin që i dashurit të dashures e ja kushton vargjet, mm-hmm. po që në fakt është nxënësi për mësusin, myridi për mërshidin. Nxënësi për mësusin? Nuk e kam dëgju këtë loj shpjegimi deri tani për këtë loj, për fiks për këtë kong. Ka, janë do analizat që janë bërë rrëth sajmus, nuk jam nështone ajo e denje që muna me folj, po të bazu në ato që ka kam ledzu, mm-hmm. edhe të bazu në faktin që prelegzimit ma eshme të saj frimet të kësaj letërsie, edhe të edit të bazu në ato që, dhe më thonë, letërsia mistike e teka dhe mahere që shkruat në këtë form, dhe më thonë, i ka e bartë këtë frim. Po, ju më njofton fakti që pa. Të banë të më thonë, këti teksti i petë shpjegimi nga bushën. Kërë e lezoj një tekst që është pak ma, i nalë pak ma hynor që del për tej, njërzores nuk do shumën edhe nuk më vynë shumë për me kuptu kujt i është dediku. Jo me do mos një tekst i bukur ose ku përmenet Leila ose ku përmenen simbole si trandofili. E se në letërsin e divanit me trandofili është për shkupi i gamberi, për shembul. Edhe nuk më duhet shumë e kuptu me menu që një qik ose një djali ja ka kushtu një tjetrit. Po është për te i kësaj. Mm-hmm. Për te i relacionet dhe toksore me që këtë shumë. Pa. A pajtuash, po ashtu me interpretimin që kultura jonë ose muzika jonë folklorike mm-hmm. është e mbushun me këtë loj letërsie? Një pjesë po. Një pjesë e mirë e kongëve të vjetra që ka janë kënu, për shembull Sali e Ferizi është përmbledhja edhe dy libra janë bërë përmbledhje të kongëve tyne. E janë shumë ica konga shiknie që i kanë quajtur të kësaj lloj letërsie. Mm-hmm. Origjina tyne nuk siç e tham nuk dihet. Do janë edhe në përmbledhjen e për shembull është një libër poezi e Bejtë Gjinjeve. Atu janë të poetë që kanë shkrujt, i kanë poezi të regjistrume, po që edhe të ta ka probleme, për shembull është Dervish Sali i Lubishtës, që i lahit e ti shumica, dikun i gjenë me një emën tjetër, dikun thua që i ka shkruaj, dikun janë të kalojnë si të Hilmi Maliqit, ka pak... Mm-hmm. Po pse duket sikur nuk ka shumë vëmendje të madhe kjo lloj letërsie, kjo lloj kapitulli i kulturës. To poezi si lahi janë këndu ma shumë në për dërgja, në për teqe, e për atë dhe koha kohës nështë edhe kanë hup. Shpia Botuse, a planifikon të hapë dyrë për loj të autorve, a ka në kriterë kushtimisht, apo është hapër për gjithë autorët? Jo, është hapër, dhe më thodi që ka që vlenë me u botu, jo që vlesohet që ja vlenë, me u botu botuat, mirë po edhe kemë edhe tash krijus 3. Do më thonë është një pjesë e veçantë që ju kushtohet aty në trive, një mështetje veçantë për ta që me nisë me diku, se pa fillu hapën e partë nuk mundëm edhe me mëri. Një përmbledhje me poezit një autores të Ariona Aliaj, ajo ka të regu që ka pas bajegi vështirësi dërësa ka ra në kontakt me ne, sepse kur ka dërgu materialin e librit, i kanë marrë shumë kohë për me këqyrë, me vlerësu, dhe çdo herë kanë vlerësu negativisht. Edhe krijues të mëdhej, do të thonë ata që janë njohur, nuk hezitojnë krejt me i votu, se një farë forme kanë edhe një e marrin
mos të më reklam, po një imazh pak ma të nalt për i tyne. Mirë po, do të si kriju stri edhe si të njësë për jasaj që edhe na e kem pas e fështirë hapat e parë me i vu në nudhë. Do me thonë e kem edhe që synim me i ndihmu me i mështetë këta tritë, ani pëse nështë nuk kryojnë diçka shumë të madhe ose në interes për popullin, po të pak në ato që ka njën për mrena, e kanë talentin e derdhin fletë edhe ajo më ndej gradualisht edhe ngritit. Krejtë për fond, gjeni vendosur që ta qani këtë projekt dherin fond, dherin në kuptimin të vazhdani? Mos hisni dorë? Po. Nuk kem dojnë rrugë për me u dorëzu. Do më thonë edhe emnin uji nuk e kem marë për këtë. Edhe na kem e vazhdu si uji rrugëtimin pavarësisht pengesave e gjanëve që kanë me në dojnë në rrugë. Zatë ndihet që nuk... Dishka punët e mira nuk bëhen kolaj. Edhe udha e suksesit nuk është e lehtë, është ndërtuar me gurë të përpjekjeve të mundeve, të mundit të djersës. Po që kur ke njerëz të mirë përreth edhe mbështetës të mirë, normal që është shumë më e kollajshme edhe udhëtimi bëhet. Kur ka bashkëtar të mirë, edhe udhëtimi bëhet më i lehtë. Sa do sprova me pas, janë më të këndshme, nuk janë të patikalueshme. Po që edhe na e kem nisë me atë njetë, besoj që ta veç këmë të u për sosë, ka dalë. Së është i vështirë, besoj, tregu i librit, tregu i revistave, edhe pse i varfër, nuk është letë të dëpërtosh nështë ta? Tu e ditë faktin, du më thotë gjendin aktualet në vendin tonë, po, ama që besoj që na kem, po mundohemi me kam prej atyne që me i lehtësu gjonat për prezin që kanë marë mrapa. Shumë mirë. Që të herë dikush do të me kanë ai sakrifikusi për me mri diqka. Shumë mirë, unë përgëzoje të uraj që të vazhdosh më tutje, të mos ndalit veprimtaria. Faleminderit shumë. Është kënaqësi edhe juve me ju pas pjesë e revistës. Edhe besoj që nuk na shmangeni, vazhdoni me kanë pjesë e jonë, jo? Po shpresoj që jo. Faleminderit. Faleminderit edhe për ti. Faleminderit. Thank you.